Pas përfundimit të procesit të votimit, kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta dha mesazhin se sot monizmi mori një goditje shumë të fortë. Në një postim në Facebook, Meta u shpreh se qytetarët përbuzën presionet e të gjitha llojeve të bëra nga pushteti. Shpreh mirënjohjen time të thellë për të gjithë qytetarët që morën pjesë në zgjedhje, duke e përbuzur presionet e të gjitha llojeve të bëra nga pushteti. Shpreh respektin më të madh për qytetarët votues që sfiduan deformimet shumë të rënda dhe të qëllimshme të standardeve të zgjedhjeve nga qeveria dhe Komisioni Qendror i zgjedhjeve. Shpreh mbështetjen dhe vlerësimin më të lartë për të gjithë anëtarët e komisioneve dhe vëzhguesit e opozitës, që megjithse në kushtet më të vështira, kryen detyrën me përkushtim dhe vendosmëri në shërbim të votës së çdo qytetari. Në këtë moment që procesi i votimit ka përfunduar, misioni ynë vazhdon me më shumë përkushtim se më parë për numrimin edhe të votës më të fundit. Sot monizmi ka marrë një goditje shumë të fortë fal qytetarëve që e duan lirinë. Të vazhdojmë pa u ndalur në këtë rrugë të hapur me kaq sakrifica për ta çuar deri në fund misionin ton për votën e lirë dhe mbrojtjen e pluralizmit politik dhe demokracisë, thot Meta. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.